Ka zgjatur më pak se 12 orë bllokimi I segmentit hekurudhor Shkozet Golem. Burimet nga drejtoria e përgjithshme e hekurudhave saktosuan për adrenet se rreth orës 17 qarkullimi I trenave të mallrave dhe I pasagjerëve ka vijuar normalisht. Gjithsesi, operacionin në terren për rivendosjen mbi binar të vagonit rrëzuar me skrap dhe për normalizimin e transes nuk ka qenë lehtë. Mësohet se një vinxh I kapacitetit të lartë I mbërritur nga porti I Durrësit disa orë pas aksidentit ka mundësuar finalizimin me sukses të operacionit. Segmenti hekurudhor Shkozet Golem është një rëndësie të madhe për transportin me tren, pasi aktualisht përmes tij transportohen në Elbasan një tonazh I lartë mallrash dhe një numër jo I vogël pasagjerësh. Një ditë më parë tek thesa hekurudhore e Shkëmbit të Kavajës, si pasojë e batimit të ngarkesës së skrapit në një prej vagonëve u konstatua dalje të disa vagonëve nga shinat. Rasti është I përsëritur dhe në të mund të ketë ndikuar edhe amortizimi I linjës hekurudhore. Për fat të mirë, aksidenti nuk pati asnjë të lënduar në njerëz. Gjithsesi, një grup I posaçëm pune me specialistë hekurudhës vjen të analizojë mekanizmin e këtij aksidenti për përcaktimin e shkaqeve të vërteta të ngjarjes dhe shmangjen e tyre në të ardhmen.